Ajo dihet që çështja me Gonigal rrezikon, është vetëm një gjë që rrezikon pushtetin e Tiranës sot. Domethënë ne kemi një njerëz i cili është lobist profesionist, ka arritur që në mes lobimit të hyjnë në të gjitha zyrat perëndimore, më të rëndësishme perëndimore dhe të ketë miratimin e tyre. E kupton? Ka një lloj konsensusi për të për Edi Ramën sot në perëndim si kryeministri i Shqipërisë, konsensus politik për shkak të lobimit, ndërkohë që të gjitha agjensit e shteteve, vetëm lizbatuset, por agjensit politike të sigurisë e tjera e tjera, për Shqiprin kanë raporte shumë negative. Kjo kundështi, ky kontrast, vjen pikërisht për shkak se Rama është një lobist i shkëlqyer, një njeri që ditë të krijoj raporte të ngushta me politikanët kryesorë të vendeve, me drejtuesit e vendeve, dhe ka një raport shumë mirë. Ky raport e bën atë që në brenda vendit të sillet siç sillet, me zgjedhjet, me demokracinë etj. Etj. Të personalizojë pushtetin dhe të krijojë një pushtet personal. Të mos lejo zgjedhjet dhe për këtë nuk askush nuk e kon llogari sepse jashtë Shqipërisë e ka të sigurt mbështetjen. Në qoftë se do të rrezikohej pra ky pushtet, do të ishte pikërisht kjo aferë që është një pjesë e tejkalimit të lobimit, është korrupsion. Në qoftë se kanë vërtetuar për zonën Rama që kjo ka marrë pjesë në këtë aferë korruptive dhe ka dorë, atëherë ne do të pushteti i tij ka marrë fundin, ne do të shohim pastaj një se si do bjerë një super kështjell e lobimit dhe korrupsionit të influencës suaj. Do dush. Unë jam aty që ashtu batonin, të shikojmë çfarë janë faktet e reja, se tani të gjitha këto janë